edhe për shkak të çmimit, por në fakt vullneti në Pukë e ka një oxhak aty pas, një sobë me drujt tamam, kështu që duket që tradita apo çmimi i drujt nuk është rritur në Pukë. Çfarë ka ndodhur? Vullnet, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Se po shohim pamjen pas teje, është sobë me drujt. E ke në funksion atë, po, se Greta tha për një moment oxhak, po është një sobë me drujt. E ke në funksion atë apo është vetëm për zbukurim? Në thamë drejtë, në në kanë funksion, e u të një është në dhejtë. Ja, të një shohim, po. E kemë funksion, o? Kjo është më shumë. Po shumë afer po i ri, po shumë afer po i ri, o vullnet do digjesh. Po ambienti është pak i madhë, do të një një. Ideja është unë, kjo të kam më shumë për nejtësi, se të ndro jenë ambientin e biznesit tim, jam detyru të bëj me një zhjive tjetën, me kaldajë me gazë. Për shkak kostove. Me kaldaj me gaz. Okej. Po. Ti aty, vullnet, ti gjëndesh ndërko në pun? Gjëndesh ndërko në pun? Apo këtë lidhje po e bëjmë bashkë nga shtëpia? Po, atë unë kam një bujtim dhe ndodhëm në ambientin e bujtim. Jo, e kuptoj, po, je tek bujtina në këto momente, pra, se dhe donim që të qikonim dhe atë realitetin, që ke dhe sobën me dru, ke dhe kaldajën, po na e tregove dhe kaldajën, do kështë qënë... Atë, po, pa tjere, në shumë shki, vetëm, do në mandohen, do pak, atë, po ju, që do një nga dhoma të njëja, okay. Kjo është kaldaja. Pra, kaldaja është funksionale, ndërsa soba me dru është më shumë për të krijuar pak atmosferë. Ky kandi këtu është një kandi për bashkë, i cili ja kam vendosë sobën me dru më shumë për nejësime në sakjeve, sepse i që shikoni. E pe qenë turistët, do më thënë, këtë pjesën e sobës me dru, të këtë qështja... është më shumë... Po, po, pa tjetër, sepse ka diçka, ngroja me dru, është ngroja edhe ma njërë, të njërë ju mund të marë, në të jonë, pavarësisht kostëve, dhe të kur që vjen Pukë, ka dëshirë të ndjejë këtë nejësi, dhe unë pra ndaj jam përpjekë me kriju një kam të tjilë. Sa kushton?